Rikthimi në bankat e shkollës pas pushimeve të fund vitit ka sjell një rritje të ndjeshme të infektimeve. Këtë të premte u regjistrua numri më i lartë i arsimtarve të infektuar me COVID-19 në territorin e bashkisë së Shkodrës. Sipas zyrës vendore arsimore, nga raportimet e Sejntes, në shkolla munguan 1630 nxënës, ku 28 prej tyre janë me COVID-19, po ashtu të infektuar janë edhe 90 mësues. Në kushtet aktuale, nga raportimet e fundit, kemi rreth 1630 nxënës që kanë munguar në shkollë, nga 17.331 që kena gjithsejt në arsimin publik dhe privat. Nga kënë numër 28 nxënës janë me COVID. Nga personelin si morë kemi gjithsejt 90 mësues të cilët kanë rezultuar me COVID, nërsa 30 tjerë janë në gjendje gripale, e tjerë pra numri i mungesave është rreth 120. Gjatë kësaj periudhe, zyra vendore arsimore është në kontakt vazhdueshëm me institucionet për mbrojtjen e procesit arsimor dhe duke ndjekur përparësi situatën. Vila thotë se nuk ka asnjë klasë me pezullim procesit arsimor, pasi ZVA ka bërë zëvendësimet periodike, duke marrë dhe arsimtar nga portali Mësues për Shqipërinë. Në kushtet aktuale, institucionet arsimore kanë marrë masat e nevojshme për zëvendësimin e orëve me stafin që ata kanë dhe në përmjet kërkesa që bajnë të ZVA-ja për dërgu mësus nga portali mësus për Shqipërinë. Dhe në kushtet aktuale, në thonë, nuk i na pas raste të saj natyre. Në bashkinë Shkodër janë gjithsej në shkollat publike dhe private 17.331 nxënës edhe 1667 mësues. Për specialistët e zyrës arsimore, kjo shkëputje 5 ditore mund të ndikoj pozitivisht edhe tek ndërprerja zinxhirit të infektimeve.